Për sot do bëjmë revani. Për revanin na duhet një pako në sheste, sheqer, mjalt, kos edhe gjalp dhe uj. Në fillim, marim e futim pakon në sheshtes një tepsi, e fusim në furë për rreth 20 minuta, e lem të ftohet mirë e mirë, dhe pastaj e fillojmë e përzim në sheshten me gjithë sheqerin. Në qoftë është kryuar në kokë nga igrasia, e shtypim me dorë. Pastaj një tenxhere ve mujin të valoj. Në val i jedhim edhe mjaltin edhe gjalpin. I jedhim pastaj glug glug edhe një shesten me gjithë sheqerin. I përzihem mirë e mirë në zjarë deri sa të shkëputet masa nga luga. Pastaj e shtrojmë në tavë, i jedhim përsipër 2 lukë kos edhe 2 lukë sheqer dhe fusim në furë e pikim. Do e shojmë përsëri. Revanis mund të jedhim sipas dëshirës, edhe bajame ose ara, si të dëshiron. Pakon e një shestes, e kemi kthyer një tepsi dhe e fusim në furë e lëm për rreth 20 minuta në temperaturën 200 gradë, sa të ikë ajo aroma e një shestes. E kemi lënë tepsi me një sheste në furë në temperaturën 250 gradë për rreth 20 minuta, e kemi fikur dhe tani e lëm të ftohet për rreth 1-2-3 orë. Një shestja e shtohur rreth 3-4 orësh, tani i jedhim 2 gota sheqeri dhe e bashkojmë bashkë me një sheste duke i shtypur të gjitha kokrizat që mund t'jenë krijuar nga thithja e lagështirës. Një pako në sheste, na duhet 2 kg ujë, 150 gram mjalt, 2 gota sheqer ose 2 kg sheqer. Na duhet 2 lukos, edhe 2 luk sheqer për të ajde më nga sipër revanis, edhe një pako i gjysëm me gjalp. Lëm në sheste në furë për 20 minuta edhe e pak lagështi që ka në shestja avullon edhe krijon kokriza. Prandaj tani ato shtypen një nga një me dorë së bashku me të sheqerit që ku të piqet mos ta krijoj fluska, ta kemi homogjen revanin. Ke përfunduar tani së shtypur të gjitha kokrizat, tani vazhdojmë me zjerjen e ujit. Tani uji ka marrë vatën, edhi një pako e gjysëm gjalpën, edhe një 4 lukë mjaltë.
të cilat janë të barabarta me 150 gram ose 200 gram mjalt. I lejmë të zinë së bashku dhe pasaj vazhdojmë edhe një shesten. Për një shesten na duhen dy veta, një ta erë dhe një ta përzi, sepse do bëhet masa gatimi duke u zirë në të nxehtë. Si kemi hidhur gjalpin, edhe mjaltin, fillojmë me edhim miellin në duk, duke përzirë fort e fort. Edhe një shetë në duk, se ta shmjeli. Përzim vazhdimisht me ndimin e lugës me shpejtësi. Derisa masa të shkëputet nga luga. Kështu e vazhdojmë deri sa masa të zgjidhet dhe të bëhet e njëjtë. Edhim edhe disa ara të grira. E përzim edhe pak, deri sa të nashkëputet një nga luga, dhe pastaj shtrojmë në tepsi. Marrë tepsin, e kemi lyrë me pak vaj, dhe tani edhim masën. E sheshojmë me ndimin e lukës. Dhe tani rafim dy lukë kos. Ja edhim për sipur, i edhim dhe pak sheqer për sipur, për të marrë të ngjyrën e kuqërinë dhe futim në furrë. Do e shojmë për sëri. I kemi edhur dy lukë kos. E përrapim dhe të gjithë tavën në mënyrë uniformë. Tani jedim edhe dy lukë sheqerë nga sipër. Dhe tani e futim.
futin në furë, e pikin në temperaturën 300 gradë për edhe 1 orë 30, 1 orë 25 minuta. E kemi nxjerr nga fura revanin, ka përfunduar së pikuri, e lem të ftohet, e presim në copa-copa dhe e servirim në pjatancë. Fillojmë e presim revanin. Pasi është ftohur. Dhe tani servilim një pjatancë.